Unë ndodhem në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. A jena më dëgjon? Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, më thuaj e dashur, si është situata aty dhe çfarë të reja shka nga numërimi, le themi, kanë ndryshuar shifrat, kanë ndryshuar trendi, ku pritet të ndryshoj? Unë ndodhem në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku pavarësisht se të dhënat që vijnë nga terreni raportojnë për përfundim të numërimit në të paktën 33 bashki të vendit, në tabelat që neve kemi pas krave këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nuk është reflektuar rezultati. Kjo sipas kryekomisionerit Celibashi për dy arsye. E para, sepse sistemi elektronik dhe proces verbalet e komisionerve mund të kenë mos përputhje shifrash. Dhe arsyeja e dytë, sipas Celibashit, është se sekretarët mund të mos kenë autorizuar hedhjen e të dhënave në sistem në momentin që ata i kanë përpunuar në qendrën e numërimit të votave. Megjithatë, sipas rezultateve paraprake që neve na vijnë nga terreni, diferenca mes koalicionit Bashk Fitojmë dhe Partisë Socialiste në 22 prej bashkive të vendit dhe në 21 prej bashkive të vendit është në favor të e shpallë fituese Partinë Socialiste sipas të dhënave paraprake, le të themi kështu, që dhe pavarësisht këtyre detajeve që sqaroi kryekomisioneri, diferenca është aq e madhe sa nuk mund ta përmbys rezultatin dhe bëhet fjalë për bashkisi ajo e Tropojës, Klosit, Matit, Belshit, Peqinit, Gramshit, Librazhdit, Poliçanit, Pustecit, Kolonjës, Dropullit, Përmetit, Tepelenës, tre bashkite i qarku Tiranë që kemi raportuar më herët. Sipas të dhënave paraprake, gjithmonë nga ky numër i bashkive të raportuara deri tani, vetëm 4 prej tyre janë fituar nga koalicioni Bashk Fitojmë dhe këtu bëhet fjalë për Pukën, ku ky koalicion ka fituar me 973 vota, me Malijajn me 224 vota, Hasin me 932 vota dhe Himarën me 30 vota. Gjithsesi, ne mund ta shikojmë në tabelën që është pas krave të mi, ku pavarësisht se rezultatet që vijnë nga terreni raportojnë se në Himarë kemi një diferencë të ngushtë për në favor të Zotit Bollano, në tabelën që raporton KQZ-ja, informacionet janë akoma të papërpunuara nga 36 qendra votimi në total janë hedhur vetëm 25 prej tyre. Megjithatë ne kemi të dhënat edhe për disa bashki të tjera të mëdha ku gara është e fortë, le të themi për Tiranën dhe gjithmonë referohemi shifrave zyrtare tashmë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që janë hedhur edhe në tabelën elektronike në Tiranë ku vijon numrimi sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Erjon Velia ka një dominon ndaj Belind Këlliçit me një diferencë prej 31 votash, në Durrës Emiriana Sako ka 6000 vota më shumë se sa Iklicara, ndërsa Benet Beci në Shkodër kryeson mbi Bars Pahin me më shumë se 9000 vota sipas të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Megjithatë detaje të tjera, kryekomisioneri Ilirian Celibashi pritet të përcjellë në një konferencë që do të mbajë në orën 1.